Na shumica si 3 që ishim, pa të më shku për me vdek. Po ata oficerat që ishin aty, na trajnun atë shumë, edhe na thanë që nuk është mençuri me vdek, po është me luftu edhe me shpëtue. Me 20 prill, më thonë, vitit 99 jam plagu, pak para përfundimit të luftës. A ka mundësi pak me na spjegu këtë pjesën e një djalit plaguar si ti, që e ke ditë që ki në atë moment kër e plagu? Normalisht, Po të thëmë këtë pjesën që ke ditë të qenë i një orë me mjekësim, për ata po të thëmë? Po, kemi pas fatin se zona operative Llapit ka qenë shumë e përgatitun edhe na kanë stërvit. Dhe më thonë, oficerat shumë të respektum, edhe të shkollum na kanë stërvit, si Noredi Nibishi, Kadri Kastrati, edhe të tjerë, edhe kemi qenë stërvitun edhe qaq të fort fizikisht, sa që na kanë ndihmu edhe në momentin e plagesës. Në momentin kër jëm plagu edhe 4 tjerë, 2 janë vra, ndërsa unë ashtu i plagosër, e kom tërhek edhe një shok temin, po mu i me thonë, 1 ose 2 kilometra, së në qaf, edhe vet i plagosër, edhe me ata jemi tërhek, normalisht me ndihmën e tjerëve, edhe tek mas një 2 kilometra, pas taj ka fillu me mlshu fuqia. Dhe më thonë, kemi qenë shumë përgatitun psikikisht, po edhe morali ka qenë i fort. Dhe më thonë, një ushtar i liris, na shumica si 3 që ishim, pa të më shku për me vdek. Po ata oficerat që ishin aty, na trajnun atë shumë, edhe na thanë që nuk është mençuri me vdek, po është me luftu edhe me shpëtue. Edhe ishte njoni prej oficerave cili na stërviste edhe na thështe gjithmonë që zemra e nxehtë thështe, truni i ftoftë. Do të thonë që asnjë moment mos me humb kontrollet. Mos me humb kontrollet. Do të thonë njëri prej komandantëve që na stërviste në atë kohë. Do të thonë doni me mendu që ashtu që shpo thot doktori, zemra e nxehtë po truni i ftoftë. Shumë thoni e mirë.